Mirëmëngjes për gjithë të nderuar shikues, mirë se erdhët në këtë transmetim të drejtë për drejtë, e nisim së bashku me Shtypin e shkruar për të vijuar më pas me lajmet kryesore. Gazeta e parë për ditën e sotme është Gazeta Shqiptare, e cila sot hapet me këtë kryetitull: Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kushtet e reja për vizë turistike. Dokumentat nuk nevojitet garancia financiare për të aplikuar. Procedura për të pajisur me vizë për një vizitë përtej Atlantikut. Ambasada mos sillni letra nga banka në intervistë, vendimet i merr oficeri konsullor. Të gjitha udhëzimet do të mund t'i lexoni sot në Gazetën Shqiptare. Të nderuar shikues, në faqen 9 të saj. Rrëfimi si i shpëtova 2 fëmijët nga mbytyja. Iriu po shkonte në lumin Seman kur pa nënën që tentoi të vriste vajzat. Admir Murataj, gruaja tentoi të fuste thonjt në sy të policisë në faqen 7. Gjitha detajet nga rrëfimi i Admir Murataj. Partia Demokratike të vullosen veprat me ideologji. Toçi, kush i siglon veprat e Kadares, Agron Tufa, veprat të identifikohen. Fatmir Toçi kundër, listë censur mbi censurën. Letërsia e kohës së diktaturës, debati në faqen 10 dhe në faqen 11 të Gazetës Shqiptare. Aluizni 900 familjet që kanë gati lejet e legalizimeve. Listën e plot do të mund të lexoni në faqen 18 dhe në faqen 19 të Gazetës Shqiptare. Magistratura, deputeti gjerman, shumica të nis bisedimet me Partinë Demokratike në faqen 3. Ishe përndjekura i ta nga Lubonja, jeta mes vuajtjesh, politika më harroi. Intervistën e saj do të mund të lexoni në brendësi të Gazetës Shqiptare. Sa do të paguani rriten deri në 35% çmimet e teksteve të arsimit para universitar në faqen 8. Dëshmia në gjyq u arrestua me 19 pistoleta në kufi, suedezi po bëja vetëm transportin në faqen 6 të Gazetës Shqiptare. Dje marrë nga zëria Amerikës, çështja kryesore është sovraniteti i Kosovës, jo shkëmbimi i territoreve. Në faqen 20 dhe në faqen 21 do të mund të lexoni këtë shkrim të plot nga David Kenin. Opinioni ditës vjen në faqen 21 nga Sulejman Mato: kujdes me sherret, vrasësit i kemi rrotull. Këto, të nderuar shikues, ishin titujt kryesor të Gazetës Shqiptare. Nga Gazeta Shqiptare do shkojmë njëherë këtë radhë tek e përditshmja Panorama, titulli kryesor i kësaj të përditshme. Kompensimi fizik, shitja e 1735 objekteve, si përfitojnë ish pronarët. Gazeta boton listën e 2 zyrtare të qeverisë me 1735 objektet që do të privatizohen në gjithë vendin. Çfarë dhe si përfitojnë ish pronarët nga faqa 15 deri në faqen 18 të Gazetës Panorama. Ekskluzive ju rrëfej takimin e parë me Kadria Zbiun në qeli për porosinë e Enverit. Pse ankoi për tortura? Intervistë ekskluzive flet ish prokurori i përgjithshëm Rapi Mino, aktrimi i sigurimit për të gjynjëzuar Hazbiun, faqen 20 dhe në faqen 21. Pjesa e fundit e reportazhit nga Artan Fuga ndër pogradecare: si mund ta kërcënojmë pogradectarët jugun e vendit, në faqen 12 dhe në faqen 13. Oferta për bashkëpunim në shtator, Partia Demokratike e refuzon lojë Ramës, në faqen 3. 100 më të mirët, renditja për 2018 kryesojnë universitetet jo publike, në faqen 10. Rrëfimi i 29 vjeçarit, si shpëtova 2 binjaket që po mbyste e ëma, në faqen 7. Flasin të afërmit masakra e Selenicës, izolohen të mbjetuarit e familjes Zykaj, në faqen 9. Shohim dhe opinionet në Gazetën Panorama. Opozitës nuk i ka faj kryeministri nga Gronjek Markaj. Ky opinion vjen i plot në faqen 11 të Gazetës Panorama. Kush fiton nga kriza turke? Një tjetër opinion ky nga Enjo Civici, do të mund të lexoni të plot në faqen 11 të Gazetës Panorama.
Dhe këtu kemi përfunduar edhe me këtë të përditshme të nderuar shikues, për të kaluar këtë radhë te gazeta Telegraf, titulli kryesor i kësaj të përditshme 500 miliard lek për 4 koncesione në shëndetësi. Ligji antimafia për çdo qindark të grabitur nga ata që në mjeksi zëvendësuan ligjin e Hipokratit me atë të hipokritëve. Me kaq para sa marrin koncesionarët e mjekësisë, do të ishin dyfishuar pensionet e të gjithë shqiptarëve. Vetëm për 7 muaj, kryeministri Edi Rama ka dhënë 40 milion euro për luksin e zyrtarëve të shtetit, çfarë fshihet pas koncesionit 100 milion euro të laboratorëve, në faqen 4 të gazetës Telegraf. Lavdia dhe pavdeksia e kapedanit të filmit shqiptar, 3 vjet për artistin e popullit Albert Vërria, pse aktorin e thërrisnin me emrat e personazheve Gjasulo, Nuri Beu, Sollili, Memetje të tjerë. Realizimin e moshën 32 vjeçare i rolit të kapedanit dhe si e kujton Bujar Asqeriu takimin e parë. Apeli i Erion Kristos për kryeministrin. Na ktheni përgjigje për 9 pyetjet që ju drejtojmë, pasi portali nuk na lejon. Çdo bëhet me mbledhjen e armëve, shëndetin mendor, ngjarjen e Vlorës, policimin në komunitet dhe pse u degenerua urdhri i psikologut, në faqen 5 të gazetës Telegraf. Jo kompromis me mazhorancën, nuk do të lejojmë Ramën të kap drejtësinë dhe magjistraturën. Në shtator revoltat për rrëzimin e tij, në faqen 2 dhe në faqen 3. Inaugurimet e reja të Veliajt shtrohen me kaldrëm, rruga e parë dhe kryebashkiaku deklaron se Tirana do të jetë më evropiane, në faqen 3. Frank Shkreli, ish drejtori i VOA-s, 50 vjetori i pranverës së Pragës. Ata mund të shtypin lulet, por nuk e ndalojnë dot pranverën, në faqen 6 të gazetës Telegraf. Studime në Evropë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës ja kriteret që duhet të plotësojnë studentët për të përfituar bursa doktorature në Danimarka, Austri, Çeki dhe Amerikë. Procedurat dhe afati i aplikimit, të gjitha udhëzimet do të mund t'i lexoni në faqen 9 të gazetës Telegraf. Aktualitet, Lavdosh Ferruni, Ura Morandi, Shkreli dhe inceneratorët. Filip Xuxhi, posta shqiptare në prag të krijimit të bankës. Abdi Mati dhe komandantët e FLD që nga krijimi i saj, në faqen 14. Kryesore, sovraniteti i Kosovës dhe jo shkëmbimi i territoreve. Nga David Kanin, ish analisti i CIA-s, në faqen 5 do të mund të lexoni edhe këtë opinion në gazetën Telegraf. Rinia e përvoluar e Ballkanit nga Majlinda Keta, në faqen 10 të gazetës Telegraf. Këto ishin titujt kryesore edhe të gazetës Telegraf. Të nderuar shikues, do të spostohemi këtë radhë tek e përditshmja shekulli. Titulli kryesor: Qeveri e luksit 9.9 miliard lek për zyrat e ministrive në 2018. Financat për 3 mujorin e parë shpenzuam 621.8 milion lek për zyrat. Opozita keni shpërdoruar miliona euro për zyrat, pse nuk rregulloni teatrin, në faqen 6 dhe në faqen 7 të gazetës Shekulli. OSBE bëri reformën zgjedhore. Drejtori i zyrës së Shtypit të OSBE-s, Nat Perry, në një intervistë për Shekullin, tregon vizitën e Mark Pichard. Reforma të mbyllet para zgjedhjeve vendore, në faqen 4 dhe në faqen 5. Pensionet 6% ulje nëse paguan paradhënie kontributet. Instituti i Sigurimeve Shoqërore publikon manualin e ri për derdhjen e kontributeve vullnetare në faqen 12 dhe në faqen 13. Legalizimet 910 qytetarët që marrin lejet në Shkodër dhe Lezhë, emrat listën e plot e keni në faqen 14 dhe 15 të gazetës Shekulli. Gjenova, fundi i koncesioneve për veprat publike. Një koment ky nga Rodian Tomori, vjen i plot në faqen 9 të gazetës Shekulli. Këshilli Amerikan në Washington kundër ndarjes së Kosovës. Një studim i përgatitur nga Instituti Këshilli për Marrëdhëniet me Jashtë, dërguar Departamentit të Shtetit. Shohet këngëtarja muzika soul humbet damën e saj. Aretha Franklin humbi jetën
ditën e djeshme në faqen 18 të gazetës Shekulli. Këto kanë qenë edhe titujt kryesor të gazetës Shekulli, të nderuar shikues. Shkojmë njëherë tek një tjetër e përditshme, është radha e gazetës Mapo. Diskutimi i kufijve kërcënon statusin e Kosovës. Sipas David Kanin, profesor në Universitetin Johns Hopkins në Washington, çdo shkëmbim territori dhe lëvizje popullate, edhe të dyja këto do të ndodhin me këtë ide, do të ishte sakrilegj në sytë e institucioneve perëndimore, diplomatëve, akademikëve e intelektualëve. Presidenti Vučić ka deklaruar dje se më 9 shtator do të vizitojë Kosovën, ku do të paraqes detajet të planit të tij në faqen 5. Investime mjedis mini hidrocentralet në Ballkan në faqen 5, shpenzimet e buxhetit 40 milion euro për luks, reagojnë financat e pavërtet në faqen 4. KPK kundër DSIK-s për vetingun, konfirmohet gjyqtari i Tiranës në faqen 4. Perëndimi ka luajtur prej 10 vite lojën e Putinit, mban titullin komenti nga Robert Kagan, do të mund ta lexoni të plot në faqen 6 të gazetës Mapo. Shqiptarët janë në një cak shumë të rëndësishëm të historisë. Një tjetër koment ky nga avokat Spartak Ngjela, do të mund ta lexoni të plot në faqen 7. Kosova asnjë koncesion që e hollon më tej pavarësinë, nga Muhamet Hamiti në faqen 7. Librat e shkollës do të jenë deri 35% më të shtrenjta, çmimet në faqen 5. Ndron jetë mbretëresha e muzikës soul Aretha Franklin. Në suplementin Mapo Shëndeti, sot do të mund të lexoni këshilla kontrolle periodike për parandalimin e diabetit, mirëqenie 11 ushqimet më të mira për mëlçin, nga faqja 9 deri në faqen 11 të gazetës Mapo. Dhe këtu kemi përfunduar edhe me këtë të përditshme, të nderuar shikues, për shkuar këtë radhë tek gazeta Koha Jon. Titulli kryesor i kësaj të përditshme: PD në vjesht rrezoi me Ramën. Ambasadori i emëruar nga Trump në Kosovë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk mbështesin shkëmbimin e territoreve. Në foto diplomati Filip Kosnet, i emëruar nga presidenti Donald Trump si ambasador i ardhshëm amerikan në Kosovë, faqen 10. Presidenti në Shterpc, Brezovic, Kosovë, Meta, Shterpca, një komunë model ku bashkëjetesa midis serbëve dhe shqiptarëve është e admirueshme dhe solide. Petrit Vasili, Rama harxhoi 40 milionë euro për luks, investimet e qeverisë në faqen 5. Flet analisti i CIA-s, çështja kryesore është sovraniteti i Kosovës, jo shkëmbimi i territoreve, në faqen 8 dhe në faqen 9. Ish diplomati i BE-s Pierre Mirel, efekti domino i ndarjes së Kosovës, shqiptarët e Maqedonisë do të duan të bashkohen me Shqipërinë në faqen 7. Rreziqet që i kanosen Ballkanit nëse ndryshojnë kufijtë e Kosovës. Një analizë nga Bugajski do të mund të lexoni në faqen 7 të gazetës Koha Jon. Loja me Beogradin, akuzat forta ndaj Edi Ramës në lojën Vučić-Thaçi, në faqen 10 të gazetës Koha Jon. Këto ishin dhe titujt kryesor të kësaj të përditshme, të nderuar shikues, nga Koha Jon, e do shkojmë tek e përditshmja sot këtë radhë. Titulli kryesor: Ska pushim për koncesionarët e vetingut, të mbyllen dosjet për prokurorët që hetuan Gërdecin, Qez dhe ish ministrat e Partisë Demokratike. Vjeshta sjell spastrime masive në faqen 3. Shtrirja e vetingut në KLSH, Gjokutaj jap se kreu i ri duhet të verifikohet ka rol kyç në zbulimin e aferave në institucione, në faqen 2. PD zbar detajet në Vjesht, do të protestohet për rrëzimin e reformës në drejtësi, nuk ka konsensus për ligjin e magjistratëve. Berisha sposton Bashën, vën nën kontroll degët e PD-s, nis organizimet në bazë për revolta në shtator, në faqen 4 dhe në faqen 5. Ilir Meta arreshtohet krahas Ali Berishës, nis lobimet në Kosovë kundër ndryshimit kufijve, mbështet bashkëjetesën me serbët, në faqen 6. Zbardhet pasuria e krerëve të bashkive të PD-s dhe LSI-s. Xhelal Mziu shet 2 automjete, Fiqëri Ismaili miliona lek fitime nga qeraja e dyqanit dhe shtëpisë, në faqen 8.
Voltana Adimi jep 3 objekte me qira. Altin Toska deklaron apartament në Itali, ja llogarit bankare, vilat dhe makinat e kryebashkiakëve të tjerë në faqen 9 të gazetës sot. Spartak Ngjela jap se do të dështojnë tentativat Meta Berisha për të destabilizuar vendin, janë të trembur nga reforma në drejtësi në faqen 5. Opozita gati ligjin për dekomunistizimin, Muharrem Xhafa PD parti antikombëtare, po kërkon kapital politik para zgjedhjeve në faqen 7. CIA ja figurat kryesore të Partisë Komuniste në vitin 1947, Bashkimi Sovjetik tentoi të zëvendësonte Enver Hoxhën me fanolin në faqen 12 dhe në faqen 13. Ilirian Ali, artistët të nënvlerësuar, Ministria e Kulturës të konsultohet me specialistët për artimin e ligjeve në faqen 18. Banka e Shqipërisë ndërhyri në kohë, mban titullin shkrimi nga Fatos Çoçoli. Nga Besi Bekteshi, kur të largohet ky establishment, kthehet shpresa ikën stresi, dhe nga Preng Cubleshi, pse na shkalojnë historianët tezën mbi origjinën mirditore të kastriotëve. Këto komente analiza do të mund të lexoni në faqen 16 dhe në faqen 17 të gazetës sot. Dhe këtu kemi përfunduar edhe me këtë gazetë, do të shkojmë këtë radhë tek e përditshmja tema. Titulli kryesor i kësaj të përditshme: jemi më keq se në kohën e Zogut, si po shuhet Shqipëria. Shtesa natyrore po shkon drejt zeros, në faqen 6 dhe në faqen 7 të gazetës tema. Bedri Çoku, si mbjetova 20 viteve burg në diktaturën komuniste, në faqen 10 dhe në faqen 11. Jeri zburon arsyen përse Rama nuk i lë shqiptarët të lindin fëmijë. Nga rubrika Antena brenda familjes, punimet, hapet tuneli 500 metër i gjatë në rrugën e Arbrit në faqen 10. Reagimi Ministria e Financave, vërteta e argjimit të 40 milion eurove për mobilimin e zyrave në vetëm 7 muaj në faqen 7. Erion Braçe publikon foton e Berishës në kazino, budallaj, lul dhe propaganda me Bigjozin në faqen 4 dhe në faqen 5. Dëshmia ish të burgosurit në komunizëm, të nxjerrësh 35 metër kub dhe në ditë në një garuzhe sup në faqen 10 dhe në faqen 11. Fiksimi për një kryeministër vrasës mban titullin shkrimi nga Merobaze, do të mund ta lexoni të plot sot në faqen 8. Shqiptarët janë në një cak shumë të rëndësishëm të historisë, mban titullin shkrimi nga Spartak Ngjela, vjen i plot në faqen 8 dhe në faqen 9. Ato që nuk na e bën luftrat, po na e bën paqja, në faqen 9 të gazetës tema. Ishin titujt kryesor të gazetës tema. Të nderuar shikues, spostohemi këtë radhë tek e përditshmja më e madhe sportive në vend, Panorama Sport, titulli kryesor i kësaj të përditshme: flirt me kualifikimin, Kuksin e dënon një gol, dopjeta e Reginaldos nuk mjafton, eliminohen edhe pas fitores 2-0. Cungu qan humbjen në Gjeorgji dhe i kërkon Gjicit përforcime. Donjec Shkodra mallkon pritjen e portierit në fund, Domlër pa gjumë në faqen 2 dhe në faqen 4. Superiorja zbret në fush, Partizani sfidon Skënderbeun. Ndeshja e trajnerëve debutues, Shehi sot festojnë Korçarët. Klubet kërkuan 5 lojtar të huaj, por FSHF driblon në faqen 5. Gjyqtarët Jereci, dizenjator janë ndryshimet në kupolën e arbitrave në faqen 5. Fillon kampionati shqiptar, më i varfër i mbas luftës, mban titullin shkrimi nga Besnik Dizdari, do të mund ta lexoni të plot në faqen 8 të gazetës Panorama Sport. Mercato, telenovela Modric, Reali Madridit në poshtë Interin. Serie A, shtyhet debutimi i Milanit, blerjet prezantohen sot në faqen 14. Detajet nga Anglia, Sher Mo Pogba, trajneri, po të duash largohu në faqen 18. Flamurtari pret një mbrojtës nga Dinamo Bukuresht në faqen 10. Këto ishin dhe titujt kryesor të nderuar shikues të gazetës Panorama Sport. Ne ndërkohë, si gjithmonë, do të rikthehemi edhe një herë në fund gazetës shqiptare
Për të parë dhe njerë tituit kryesor të kësaj të përditshme, Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kushtet e reja për vizë turistike, dokumentet nuk nevojitet garancia financiare për të aplikuar. Procedura për të pajisur me vizë për një vizit për te Atlantikut, Ambasada Amerikane mos si një letra nga banka në intervist, vendimet i merë oficeri konsulor. Të gjitha udhëzimet për të përfituar një vizë amerikane do të mund t'i lexoni sot në faqen 9 të gazetës shqiptare. Të nderuar shikues, debati i letërsia e kohës së diktaturës, Partia Demokratike të vullosen veprat me ideologji, Toçi kush i siglon veprat e Kadares, Agron Tufa veprat të identifikohen, Fatmir Toçi kundër listë censure mbi censurën, në faqen 10 dhe në faqen 11 të gazetës shqiptare. Rrëfimi si shpëtova 2 fëmijët nga mbytja, flet Admir Murataj, gruaja tentoi të fuste thonjt në fyt në syt policisë. Iriu po peshkonte në lumin Seman kur pa nënën që tentoi të vriste vajzat. Në faqen 7, aloizni 900 familjet që kanë gati lejet e legalizimeve. Në faqen 18 dhe në faqen 19 gazetës shqiptare e keni listën të plot. Mesazhi magistratura, deputeti Gjerman, shumica të nisë bisedimet në Partinë Demokratike, në faqen 3. Intervista ish e përndjekura, ajta nga Lubonja, jeta me së vuajtjesh politika më harroj. Rriten deri në 35% çmimet e teksteve të arsimit para universitar, sa do të paguani, do të mund të lexoni në faqen 8 të gazetës shqiptare. Dëshmia në gjyq u arrestua me 19 pistoleta nuk mufi, suedezi po bëja vetëm transportin, në faqen 6 të gazetës shqiptare. Çështja kryesore është sovraniteti i Kosovës, jo shkëmbimi i territoreve. Nga David Kani në faqen 20 dhe në faqen 21. Opinioni i ditës sot në gazetën shqiptare vjen në faqen 21 nga Sulejman Mato. Kujdes me sherret, vrasësit i kemi rrotull. Dhe kemi përfunduar këtu të nderuar shikues me shtypin e shkruar. Ne do të shkëputemi tani për një hapësirë publicitare të shkurtër. Kthehemi në orën 8:30 me edicionin informativ. Qëndroni me ne.